Shqipëria feston 102 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Aktivitete për të përkujtuar këtë ditë kanë nisur nga qyteti bregdetar i Vlorës, aty ku kryeministri i parë i vendit Ismail Qemali ngriti flamurin kuqezi dhe shpalli pavarësinë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani, kryeministri Edi Rama, kryeparlamentari Ilir Meta dhe ministra të qeverisë morën pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit në Vlorë. Ceremonia nisi rreth orës 10 me ekzekutimin e himnit kombëtar. Risi këtë vit ka qenë ngritja e flamurit nga kampionët e botës në peshngritje, Daniel Godelli dhe Romela Begaj. Më pas, ceremonia ka vijuar me vendosjen e kurorave me lule në monumentin e pavarësisë nga krerët e shtetit. Ndryshe nga vitet e tjera, nuk ka pasur fjalime nga asnjë prej tyre në kuadrin e kësaj feste. Përveç qytetarëve të Vlorës, të pranishëm në festime kanë qenë edhe shqiptar të ardhur nga treva të ndryshme, brenda dhe jashtë vendit, edhe pse më të pak në numër.